sërish bashkë në studion në pjesën e tretë të fundit Pomerit, të ndërbleva diçka para reklamave. Shtoja këtu përveç idejës së divorcit është dhe ideja e martesës së dytë të prindërve, që njëri nga prindit martohet përsëri dhe fëmia jeton me njërin pal, o me nën ose me babain. Edhe këtu duhet pasur shumë kujdes. Fëmia që jeton me njërin ose me njërkën duhet të folur për situatën që i është krijuar në familjen e re. Domethënë ai mos ta marrë vesh nga të tjerë, se mund të ndodhë që fëmia të jetë shumë i vogël dhe nuk e ka ditur që babai ose nëna nuk është babai ose nëna saj e tij ose e saj ose e tij biologjike. Duhet të thon prindrit, domethënë duhet të thon nëna dhe babai i tij. Duhet të thon thjesht bukur që ai ta marrë vesh që ky baba ose kjo nëna nuk është nëna e tij biologjike, po është njerëk ose njerka, e thon ndryshe. Pra këtë informacion ta marrë vetë nga prindrit e tij. Dhe të mendoj që gjithkohon babai që nuk është biologjik ose babai i tij biologjik do kujdeset gjithkohon për fëmijën, edhe pse është në territorin me një baba ose nën tjetër. Ka patur raste të fëmijëve me prindër divorcuar në kopësh, ndoshta ky procesi i divorcit ka ndodhur gjatë kësaj moshe? Po. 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 Ka patur. Kan pyetur fëmijët e tjerë që pse ka ndodhur, çfarë? Ndoshta pyetjet nuk janë aq të sikletshme, sepse ata janë shumë fëmijë. Dhe ai që vetë fëmijës që po mban mbi stupe këtë histori të familjes. Fëmija është i trishtuar. Kuriozitet për ta ditur nga ju. Ndodh në kohë festash. Në kohë festash, ku prindrit vjen vetëm njëra palë që është nëna, do të thonë ne nuk e gjejmë dot atë bashkimin qoftë në një ditë feste ose në disa ditë festash në vit, që të dy prindit të bashkohen edhe pse janë të divorcuar, të bashkohen për hir të fëmijës. Këtu është ajo që mua më ka ardhur mamë e babi, po ti ku e ke babin? Edhe që ai trishtohet, kuptohet sa një fëmijë do trishtohet, që nuk e ka babin sepse babi im nuk jeton me mua, jeton në dikë tjetër ose mund të jetojë edhe vetëm. Kto janë në raportin desha të them që kalojmë në situata të tjera, por me që është qendra tek fëmia, unë them që një problem tjetër shumë i rëndësishëm, domethënë që duhet të patur kujdes nga prindri, është kur tendenca e prindërve, e kupton, për ta bërë djalin ose vajzën të mençur para kohë. Edhe e ngarkojnë me shumë gjëra, të cilat pastaj e lodhin fëmin dhe e bëjnë pastaj dhe i duket pasaj atij kur vjen koha për të mësuar dhe për të lexuar apo kuriozitet më. Nuk ka ashtu dhe bëj. Duket vetja që zheni e dhe fillon dhe humbet procesin e të interesuarit të mësuar. Me këtë po tregoj një gjë nga jeta ime personale që është shumë e bukur. Fëmia mund të ketë qenë ja 3 vjeç, 4 vjeç, kështu, dhe dëshira ime ishte që ti mësonja djalit, ti mësonja aritmetik shumëzimin. Edhe i bënja pyetje, po, po, 3-4 gradë, 5, bam, bam, ai gjente, po në të njëtën kohë ai luante, në të se ishte fëmija, e gjonë, në të kohë luante, edhe unë po qëndronjë aty dhe në një moment saktuar i dhash një, që është vështirë, që të përpyshë edhe një sot në shkollë, për shumë 7-6, që janë ato 22, 56, 54, janë një qikë dëvështira, kështu, dhe unë gjeta këtë, shre, po ndërkohë ai duke luajtur, po bënte vertikale, kishte vendosur kokën tek divani këtu, edhe kishte vendosur këmbët kështu lart. Edhe i themu, sa bëjnë 7-6, 25-ta. Qarë, i thashu, a i tak, erdhe me njerë. Më falë, babi, tha se e kisha trunin mrapsh. E të original. Kështë që merë dhe përgjigje shumë të zhjuar nga fëmijë. Fëmijët kanë përgjigje të jashtë zakonshme, sa nuk të shkon mendja. Pra, ata në këtë drejtim janë thesarë. Nuk kemi kohë për të treguar shumë gjëra që janë... Por fëmija është më të vërtet një mrekulli, do më thënë, me mençurinë edhe me atë naivitetin e vetë që thonë gjëra jashtë zakonisht të bukra. Se aq pak eksperienca kanë ata, me mënyrën se si i transformojnë, si i konceptojnë, si i ndërtojnë gjërat, janë krejtësisht të papritur dhe shumë argëtues të këtë drejtim. Gjenta, jam kurioze, ka fëmijë që nuk bëjnë pyetje? Ose të pak të mbëjnë më pak pyetje. Po kjo nuk do të thotë që ata fëmi mund të të shqetsojnë, ose që të kenë një nivel zhvillimi të ullët. Të doja të dhja. Jo, është edhe ajo që thash më parë. Varet dhe nga ambienti familjar që ata kanë. Nëse janë një ambient të qetë familjar, i marrin, e përmonda dhe më parë, informacioni duhur, në kohën e duhur, në moshën e duhur, ata fëmi e kanë marë, e kanë fitur këtë kulturë nga familje tyre, që gjithë gjë ka kohën e vetë. Duhet i marin, kanë një ambient të sigurt, dhe kjo është mbi të gjitha, kur fëmija ndihet në një ambient të sigurt, nuk ka nevojë të bëj pyetje më tepër se ç'duhet. Dhe ndjen atë kënaqësinë, atë pashën që tha dhe Zysha. Por fëmijët që kanë një pasiguri,
në ambientin e tyre. O do t'i shikosh në mënyrën do ta shpreh këtë pasiguri, ose duke shprehur sa më shumë pyetje, ose të jenë të pavëmendshëm, të paqëndrueshëm në ambient. Këta janë të dy elementë problematik të zyrshëm dhe për mua në të ardhmen normale, por edhe për zotërinë, në fakt për regjisorët duan këta tipa sepse janë më të lehtë për të punuar në disa role. Do të jenë aktor të mirë të mundshëm. Po, do të trajtosh më mirë, se bëre plastelin. Trajton për veten e tyre janë i miri i botës dhe i keq i vetes. Dalim në një tjetër aspekt. Por për sa i përket fëmijës nuk janë problematik, nuk kanë ndonjë zhvillim të vonë retardit që i themi ne, nuk ka asnjë lloj rreziku të tillë. Edhe një pyetje të fundit kam përpara se ne ta mbyllim. A ka pyetje që nëse fëmijët na i drejtojnë, ne duhet të shqetësohemi? Aspekt. Jo. Aspekt. Të vetmen gjë që duhet të shqetësohemi ne është orari i televizorit, tjetë, unë kam dhe shoqet e mia që e lënë fëmijën përpara televizionit me orë të tëra gjatë gjithë ditës, pastaj janë kanë një syt, jo kjo, jo ajo, janë për vëmendshëm, jam sinë. Trembën në gjumë, kanë problem. Atëherë, të vetmen gjë që bëm, i thua dy gjëra, nuk të dëgjon, ndalon dhe ti të flasësh, sepse është absurde, nuk mund të flasësh, do të bësh ti nënën për atë fëmijë. Më mirë ma jep mua ta rris unë, ta edukoj unë, sesa është ky. Po ti ende s'ke bër. Nuk e the këtë. Është detyrim, është një përgjegjësi e madhe, kështu që normalisht atëre të minimizojnë televizionin në maksimum. Informacioni tepër dhe i gabuar që nuk kanë nevojë ta marrë fëmia në mosha të caktuara dhe e treta është sinqeritet, komunikimi drejt për drejt me fëmijën, nuk ka asnjë dhe të mposhtin frikën, sepse këtë e them mesazh gjithmonë kur dal, frika e prindit ndaj fëmijës. Po të themi këtë, do ta marrë kështu. Jo po na del, na bëhet kriminal, jo se na bëhet hajdut, jo se me fjalë këto fantazia e çthurur e prindit për frikën që mund të ndodhi, po të jap informacionin fëmijës për shpjegimin, i çmeron dhe i mposh dhe bën një fëmijë pastaj që e kërkon përgjigjen diku tjetër jashtë në shoqëri. Më mirë e kupton që prindi nuk po jep atë përgjigje që ai do. Të kontrolluar dhe ashtu siç do të japësh, sesa ta gjej në rrugë dhe aty pastaj informacioni i shndron dhe ç'orienton nga ajo që ti do të japë. Dhe pastaj kur vjen në shtëpi thotë po kush është fëmia që kam. Ose po ka dhe pyetje të tilla, po ku e mësoj këtë? Pikurisht pra sepse ky është fëmia ime dhe fillojnë dhe e mohojnë fëmijën ndërkohë që s'kan bërë asgjë për fëmijën, sepse fëmia nuk ka vetëm nevojë ushqim fizik, të mbush i barku, por edhe të ketë stres. Ka nevojë edhe për ushqimin mendor edhe informacione. Gjithë. Edhe gjitha këto një uri që po thot zonja Shana me gjithë gjithë gatshme. Është një fjalë nuk ka gati mungon. Kështu që unë uroj të kesh sa më tepër fëmijë, jo me doktor, po me metodat e vjetra. Do të arrish, domethënë, me të vërtetë do të arrish fëmijë shumë të këndshëm, shumë të mirë në këtë drejtim. Gjithmonë prindri për fëmijën. Ky raporti prindër-fëmijë është i përjetshëm. Në çfarë do lloj moshe, sepse unë po e them edhe me një gjë shumë të thjeshtë, kam qenë fare i ri kur kemi qenë në veri, në një fortunë, në një ashtu brenda në një shtëpi, në një sikasolle, të ftohtë, të ngrohtë jashtë ishte ftohtë dhe atë plaku i shtëpisë ishte mbi 90 vjeç dhe kurse djali i tij ishte mbi 70 vjeç. Edhe në një moment të caktuar ai çohet për të dalë jashtë dhe plaku 90 vjeç i thotë, "Dgjoj biri," thotë, "vishe palton se të fryn shumë jashtë." Domethënë edhe në atë moshë edhe në ai kujdesi. Pra, është i përjetshëm, domethënë raporti i fëmijës, se nganjëherë them edhe kështu ne prindër kështu, djali nëse vajza e kam si shoqje, e kam si shok. Brenda nuk mund të arrije deri aty, domethënë, është gjithmonë fëmia dhe prindi. Kjo është. Merita për ta mbyllur këtë emision sot. Unë do thoja mesazhin tim që të gjithë prindrit të japin mundësi fëmijëve të jetojnë fëmirinë e tyre. Mos t'i japin gjëra që nuk janë në moshën e tyre. Të largohen lojrave kompjuterike, televizionit si shta zonjusha, dhe zonjushës në televizion i ftoj që të mendoj të mbjellë lule. Sepse është koha shumë e bukur, edhe ne duhet të punojmë, edhe vajza i përmbush gjitha karakteristikat për të bërë. Unë që kam probleme gardening si bërë. Këtu hapim diskutim tjetër, falenderoj shumë për pranin sot. Në këtë studio ne flasim për kopshtarinë, ndërkohë ndajemi këtu bashkë, kalofshim përimet bukur dhe kujdes me fëmijët. Mirupafshim.